Përshëndetje miq të Reze Dielli, ne ndodhem në ambientet e Panairit të vitit 2019 të Librit. Jemi në ditën e fundit dhe duam që të marrim të gjithë personazhet e njohur, të gjithë shkrimtarët, ata që mund të kapim, drejtuesit e shtëpive botuese, për të ditur se si ka qenë ky Panair në këtë ditë të fundit të tij. Por më shumë na ndiqni. Si unë djeve ti për herë të parë si shkrimtare në Panair dhe jo këtë herë si e lexuese. Faleminderit, më vjen mirë që ju ka shijuar pralla ime e parë. Unë e kam përjetuar javën e Panairit me shumë emocion. Dhe kam qenë shumë e lumtur kur të gjitha vajzat, mamat, gjyshet, por edhe djemt, baballarët kanë ardhur dhe kanë marrë librin. Dhe kur shikoj ato shkëlqimin në sytë e të vegjëlve, kjo gjë më kënaqte sepse po merrnin një prallë për një princeshë të vërtet. Në fakt ishte kuruar deri në detaj, fotografia, gjithçka që ishte brenda në libër është konceptuar nga ty. Çdo gjë aty? Është një bashkëpunim shumë intensiv i imi bashkë me ilustratoren Ledja Konstantini. Na ka ndihmuar shumë njësia jo 20 vjeçare për të patur besim absolut te njëra tjetra dhe për të qenë kërkuese në maksimum ndaj njëra tjetrës. Domethënë ajo ka qenë kërkuese me informacione, me fotografi, arkiva të vjetra dhe unë kam qenë kërkuese që çdo detaj të kishte shpirtin e saj, të ishte sa më i kuruar dhe asgjë mos ishte e lënë pas dore, si thua. Bashorti kur e ka marrë për herë të parë në dorë këtë prallë, si është ndjerë dhe si ndihet tani që po shihoni të dy suksesin e kësaj pralle tënde të parë? Princ Leka e ka ndjekur rrugtimin e prallës që në momentin që ishte thjesht një projekt ide në mendjen time. Ja kam lexuar të gjitha herët që ndryshoja diçka në tekst apo më vinin ide të reja. Dhe pastaj ka ndjekur hap pas hapi edhe realizimin e prallës me ilustrime dhe ilustrimet kanë zgjatur në kohë dhe kanë merituar kohën, kanë zgjatur për 2 vite. Sigurisht që kam kërkuar mendim për çdo hap të prallës dhe sot ai është shumë i lumtur që shikon gjyshen e tij të dashur të ardhur në formën e një personazhi prallash dhe aq më tepër kur e shikon të përqafuar nga kaq shumë lexues, të vegjël dhe të mëdhenj. Do të ketë një prallë të dytë? Për momentin nuk e kam menduar sepse unë e kam bërë me frymëzim të parë, si thua, të prallë, e kam bërë me shumë ndjenjë dhe me shumë sinqeritet. Mendoj që siç e kam thënë edhe këtë ditë kam zgjedhur një lexues shumë të drejtë për drejtë dhe të vështirë, sepse nuk di të thotë gjëra për të bërë qefin, nëse e do dhe nëse nuk e do, nuk e do. Kështu që besoj që do jetë edhe mënyra se si do merret pralla nga lexuesi, që do vendosë shumë gjëra për të ardhmen. Ky Panair shënoi vërtet një fluks shumë të lartë të vizitorësh, të cilët ishin veçanërisht edhe të interesuar për stendin tonë për shkak se kishim shumë tituj të rinj dhe natyrisht kjo u reflektua, le të themi, edhe në interesin, po edhe në shitjet që kanë qenë shumë të kënaqshme. Autorët më të dashur? Autorët më të dashur pak a shumë ata për të cilët u fol që në fillim të këtij Panairi, autobiografia e Angela Martinit, libri Atë dhe dashuri nga Andi Bejtja, Vendi ku nuk vdiset kurrë, i Ornila Vopsi, po natyrisht edhe shumë libra të tjerë që ne kishim sjell nga letërsia e huaj, si për shembull Adheu i Fernando Aramburu, pati Toni Morrisoni me Zotin ndihmoft fëmijën, pati goxha shitje, Izabela Lende natyrisht ajo ka lexuesin e vet që e ndjek, po ashtu edhe Zviva Kasati Modignani. Por natyrisht kishim një risi që në rastin ton, duke qenë se ne bëjmë shumë letërsi të huaj, kemi pasur shumë letërsi shqiptare dhe autorë të rinj debutues, për shembull Iva Musaraj apo Geverina Muzhaqi, Arif Kryeziu, Endri Xhafera, Klajt Gazulli, po ashtu dhe një libër shumë i mirë i Henrik SG, që fitoi çmimin kombëtar të letërsisë me sonat për gruan e një tjetri, ai ka ardhur me një libër të ri.
që titullohet Kur heshtin kambana dhe ka pasur goxha interes në stendën tonë. Po natyrisht ka pasur vazhdimsinë e lexuesve që ndjekin shkrimtarët tonë si për shembull John Nesbo apo Camilla Lagerberg, të cilët ndjekin serit. Edhe natyrisht thriller poshtë dhe ai është një zhanër që pëlqejet shumë nga lexuesi, një zhanër që të veç edhe në fakt dhe në opinionin tim është vërtet shumë zhanër i pëlqyer. Në fakt, Iva, tjetërën do ta kemi të ftuar të premte në program, por nuk mund mos t'i marrim një shije për ditën e fundit të Është dita e fundit e Panairit, po do flasim më gjatë premte në studio. Unë nuk e kam kuptuar akoma që ky është libri im. Deri të premte shpresoj që ta di që është libri im. Në fakt, se deri tani kam qenë vetëm në punë. Në fakt, në shtëpinë botuese që ke botuar në Press, kanë qenë vetëm burra, edhe ti e vetmja zonjë. Zonjën Ngrita. Po, më fal. Po, dhe zonjën Ngrita. Gjithashtu ka pasur shumë interesim. Si e ndjer? Unë jam dirë në punë, Suada, flasim të premten për këtë gjë, më pyet, nuk e di, nuk besoj akoma që unë shkruaj autografe, më duket sikur është një pjesë e punës, ja ka ardhur dhe një zonjë tjetër, sepse kam dhe një përkthim dhe kanë ardhur për të dyja librat, që ka shumë qejf. Shikojmë të premte. Faleminderit, shumë prit të marrësh. Do marr libri. Ka pasur preferenca të ndryshme themi, qoftë për librin artistik për autorët shqiptarë, qoftë edhe për autorët e huaj. Nga autorët shqiptarë mund të përmend Elsa Skënderin edhe Tom Pukën me Orën e Lig, kuptohet. Dhe nga autorët e huaj do të përmendja Kazuhi Shiguron, që është nobelisti i vitit 2017 dhe artisti i botës futurake, ishte dhe prurja jone më e re e këtij autori për Panairin, por edhe siç duket njerëzit lexuesit e kanë pëlqyer dhe librat e tjerë, Dita e mbetur që ka qenë një nga titujt kryesor të tij dhe kanë tërhequr dhe artisti i botës futurake. Një libër tjetër që është shumë interesant dhe ka qenë prurje e re dhe e kanë kërkuar njerëzit është Cironka. Cironka është libri që vajza e Liza Brennan Jobs, është e bija e Steve Jobsit, ka shkruar për historinë me teatrin. E njohim shumë mirë Steve Jobsin, mitin e tij, babain themelues të Apple-it. Mirë po, nuk e dim se çfarë në jetën private, çfarë babai, çfarë bashkëshorti apo çfarë njeriu ka qenë me njerëzit që e rrethonin. Libri që ke përkthyer vetë, si ka qenë për çmimi, është fantastik. Unë vërtet kam gjetur e hapitur sepse e kanë kërkuar shumë dhe më vjen mirë që një autor me peshë siç është Alberto Moravia, një nga shkrimtarët italianë më të rëndësishëm të shekullit të 20, tërhiqet me kaq shumë kënaqësi dhe vëmendje nga lexuesi shqiptar. Dhe është klasifikuar dhe në 500 e librave më të mirë të përkthimit për Panairin. Historia është shumë interesante, por mbi të gjitha është interesante analizat e thella që bën personazhi kryesor, që është skenarist, por që me idealet e veta do donte të ishte dramaturg. Arban, jemi në ditën e fundit Panairit, më saktë në orët e fundit. Më thuaj pak si po ndihesh? Jam shumë e lumtur, pak e lodhur, po shumë e lumtur për faktin që ky Panair ka të mundësinë që takoj shumë njerëz, shumë dasham njerëz cilët më ndjekin prej vitesh, njerëz cilët kanë bler librin e parë dhe kanë ardhur për bler të dytën sepse i pari ju ka pëlqyer dhe kanë gatuar recetat, njerëz cilët më pëlqejnë mua, pëlqejnë programet që unë drejtoj, ka qenë një 5 ditë fantastik, shumë i bukur. Mendoj që fakti të qenurit një personazh publik edhe me kaq vite eksperiencë aty, një moderator shumë e dashur, bën që edhe publiku të afrohet tek libri jot. Besoj që po mendoj që kjo mund të ketë qenë më shumë për librin e parë, sepse libri i parë ishte çudi dhe për mua që u prita aq mirë, as unë nuk e mendova thjesht të nxjerr në treg një libër me receta sepse mi kisha të mia mi kërkonin.
Ata që vinë tani për post të shamirësisë, që është gjithmonë, vinë edhe sepse ju kanë pëlqyer recetat dhe i pëlqen filozofia të bërit recetat shpejta, të thjeshta siç është në librin e dytë, po për më tepër sepse i kanë pëlqyer recetat e librit të parë dhe i kanë rezultuar shumë të lehta për t'u bërë, pra të kuptueshme. Në këtë ditë fundit Panairit e bëjmë dot një bilancë kush ka shitur më shumë libri i parë apo i dytë? Të them të drejtën, nuk këtë zdi ta them, për të vetëm arsye që në librin e parë ka qenë një shtëpi votuese, shifrat e cilës unë nuk i di realisht sa kanë qenë, ndërsa këtu, edhe pse është një libër të cilin e ka menaxhuar vetë, akoma nuk e di sepse është shpërndar në Panair, është shpërndar në Shpar, është shpërndar në librari, domethënë s'kam asnjë lloj bilanci aktual. Do ta çosh më pas në Kosovë dhe në vende të ndryshme te ku jetojnë shqiptarë. Pse kjo zgjedhje apo ta kërkojnë? Se ma kërkojnë edhe ka marrë përsipër që ta bëj, po kur mendoj që ndërkohë jam shumë e zënë edhe me emisionin, se dua të bëj të lundur fillon shumë shpejt dhe e di që do bëjmë copa këtë muaj, nga ana tjetër kam dhe Jonin që besoj ta marr me veten në pjesën më të madhe të kohës qyteteve, nuk e di se si do t'ja dal, po edhe është fjalë dhe do ta mbaj, do shkoj në Kosovë edhe në përca vende të tjera. Joni vazhdon ta doj tiramisu? Patjetër. E kërkon si biskotat. Mama do na bësh një tiramisu, e kërkoj edhe Shpar. Që ti ishe në Panair? Që unë isha në Panair, shkova bëra pemën në shtëpi, se kërkoj pemën dhe duke bërë pemën tha po sigurt na bësh dhe një tiramisu. Ka botën e vet Joni. Të uroj shumë sukses. Shumë faleminderit.